Përshëndetje. Mund të jenë të vegjël apo dhe të mëdhenj, mund mos ketë fare simptoma edhe pse janë prezente, ekzistojnë aty, por mund të shoqërohen me dhimbje të forta të barkut, mund të shoqërohen me çrregullim të ciklit menstrual dhe me një sër problematikash të tjera. Po u referohem atyre që i quajmë ndryshe kistet dhe për to do të flasim në pjesën e parë në shëndetësi. Po thuaj se një pjesë e konsiderueshme e femrave e kalojnë një përvoj me to gjatë jetës së tyre dhe gati 8% e femrave kanë edhe simptomatik e cila do patjetër ndjekje të mirë nga mjeku ginekolog. Pas të rejave më të fundit nga shkenca, ne do të jemi në studio me bisedën e parë me specialisten ginekologë tëftuar për sot në shëndetësi. Por shojmë çfarë na ka sjell shkenca në ditët që lam pas. Nanogrincat nxisin përgjigje imune kundër tumoreve duke shmangur njëkohësisht edhe efektet anësore. Në një studim të ri të Institutit të Teknologjisë në Massachusetts, ilaçet imunostimuluese kanë ngadalësuar rritjen e tumorit pa prodhuar inflamacion sistemik. Një protein e quajtur FNIP1 është lidhja kyçe midis një qelize që ndjen nivele të ulta të energjisë dhe eliminimit dhe zvendësimit të mitokondrive të dëmtuara. Zbulimi do të ndihmojë shkencëtarët që të kuptojnë plakjen e shëndetshme, tumoret kanceroze, sëmundjet neurodegenerative dhe më gjerë se kaq. Një tjetër studim i ri ka treguar se ekspozimi ndaj grimcave tepër të imta apo atyre që quhen ndryshe UFP gjatë periudhës së shtatzanisë ka rritur rrezikun e infeksionit viral të frymarrjes. Sipas studiuesve është e domosdoshme që grave shtatzana në qytete urbane ku gripi dhe këto grimca UFP janë më të përhapura, tu sigurohen vaksina dhe masa parandaluese që kufizojnë ekspozimin për të mbrojtur shëndetin e nënës. Studiuesit kanë zhvilluar implantin e parë kardiak të përbër nga grafeni, një supermaterial dy-dimensional, me veti ultra të forta, të lehta dhe përçuese. Ngjan në pamje me tatuazhin e përkohshëm për fëmijë, implanti i ri tatuazhi i grafenit është më i hollë se një fije floku, por ende funksionon si një stimulues kardiak klasik. Ishin këto zhvillimet më të fundit që na vijnë nga bota e mjekësisë. Ne do të kthehemi në studio më një herë me bisedën e parë që e tham, do të jetë për kistet në femrat. Ndoqët në inserte prezentuam edhe gjatë hyrjes në shëndetësi, sot ne do të flasim për kistet në vezore. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio një mjekë obstetër ginekologe, doktoresh Kozeta Mustafaraj. Doktoresha, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta. Kistet. Çfarë është kisti në fakt? Sepse e dëgjojmë, diskutojmë, mendojmë që e kemi, por çfarë është një kist? Kisti është një formacion i ri që zhvillohet në vezore. Mund të zhvillohet në sipërfaqen e vezores ose në brendësi të saj, mund të zhvillohet në pjesët rrethuese të vezores, në tuba apo në seroza. Në varësi nga origjina, kistet kanë marrin edhe emërtimet dhe përmbajtjen e tyre. Kistet janë më të thjeshtët, janë kistet folikular, janë kistet që formohen si rezultati i funksionimit normal të një vezore. Domethënë, në fillimin me ardhjen e menstruacionit, e gruaja nis një cikël hormonal i ri, i cili do të bëjë që një qelizë vezë të formohet, të rritet deri në të pësojë ovulacionin. Kjo vezë pishet brenda folikulit, i cili në pjesën e mesit të ciklit formon kistin folikular që mund të jetë me një përmas deri në 14 apo 20 mm. Me plasjen, me ndodhjen ovulacionit, ky kist normalisht plas dhe rezorbohet likidi vetë. Nëse ky persiston pas kalimit të ovulacionit, atëherë quhet kist folikular, por përsëri mbetet kist i funksionit normal, nuk përbën sëmundje. Dhe është përbërja e tij vetëm likidiene. Ndërkohë mund të formohet dhe kisti luteal, i cili ka një përbërje disi më të ndryshme nga kisti folikular dhe ka një përmas më të lartë dhe shkon deri në 3 cm me mure të trash dhe që ka në brendësi të vetë likide me përmbajtje hormonale. Edhe ky është brenda funksionit normal dhe nuk kërkon trajtim. Të dyja këto kistet janë më të shpeshtit të gjitha gratë pothuajse dhe fillojnë që nga mosha e ardhjes së menstruacioneve dhe deri në lënien e tyre. Do me thënë që nga menarkja deri në menopauz, shumicat e grave i kanë këto kiste dhe nuk kërkojnë trajtime. Klinikisht këto mund të japin një dhimbje në mes të ciklit, një dhimbje në fundin e barkut e cila është e rënduese, por vjen duke u zvogëluar dhe për brenda 2-3 ditësh
zhduket vet, edhe pa nevojë mjekimi. Në përgjithësi, ne i shikojmë këto vetëm nëpërmjet ekzaminimeve ekografike dhe i themi pacienteve që të presin deri në ciklet e mëpasshme për t'u përthithur vet. Në rast se këto përmasat e kistit i kalojnë 3 cm-shin dhe përsëri përmbajtja është likidiene e pastër, atëherë ne mund t'ju ofrojmë përdorimin e kontraceptivëve. Në fakt, përdorimi i kontraceptivit nuk është se do të shëroj kistin drejt për së drejt, nuk është medikament i drejt për së drejt, por ai jep një gjendje hormonale më stabil dhe ruan vezoren për formimin e kisteve të mëpasshme. Historia e kisteve folikular dhe kisteve luteal mbyllet zakonisht brenda 2-3 cikleve pa mjekim. Do janë kiset më të thjesht dhe më të shpeshtit. Më të thjeshtot. Mbetemi tek to pa kaluar tek situatat e tjera. Do më thënë, ju na thatë që kistet edhe mund të persistojnë, si folikulari dhe luteali. Po, që të dy mund të persistojnë mbi një cikl. Do më thënë, ne i ruajmë në ardhin e ciklit pas ardhës dhe ato mund të jenë një muaj, një cikl, dy cikle, tre cikle me radhë në organizim. Mund të rrinë dhe pastaj rezorbohen vetë në përmjet rezorbimit ose rupturës. Ruptura e kisit jep atë që jep atë dhimbjen më të fortë dhe nëse ky është kis i madh dhe më përmbaj ruptura ndodh me gjak, atëherë del edhe gjaku në peritonum që jep dhimbjen e fortë që ndjejnë gratë dhe që kërkojnë trajtim mjekësor. Do e prekim pak më vonë atë, doktoresha. Por këto janë kiset më të thjeshta dhe më të zakonshme. Në fakt kiset janë të larmishëm për nga origjina, për nga përmbajtja, për nga koha e shfaqjes dhe mund të shfaqen që në jetën intrauterine, domethënë te fëmia në barkun e nënës dhe deri në postmenopauz. Janë të shpeshta dhe nuk është një gjë e re, domethënë që kam kishte dhe kjo gjë është normale, është e shpeshtë. Ka diçka që neve na çon drejt diagnozës së kistit? Ato diagnostikohen ashtu rastësisht kur në shumicën një eko gjinekologjike, ndoshta apo mund të jetë klinika që na çon aty. Domethënë ka edhe klinik, shenja klinike, ka edhe ekzaminimet. Në shumicën e rasteve këto mund të zbulohen rastësisht. Vajza nuk e di e ka kaluar dhimbjen dikur para një muaj ose dy muaj, por në fakt ajo i ka dhënë shenjën e saj dhe shenja është dhimbja. Dhimbja në fundin e barkut në varësi të vezores e cila është e prekur, e majtë apo e djathtë, ose e qëndërzuar në mes në pjesën mbi simfizës, dhimbja mund të jetë e tipeve të ndryshëm rënduese, si plag, djegëse, prerëse, në varësi të sasisë së likidit për masës, mund nëse kisti është më i madh se 5-6 cm për shembull, ai do t'i japi komprimim të fshikës urinës dhe do të shoqërohet me urinim më të shpesht ose mund të japi rritje të peristaltikës së zorëve me gurgullima apo me çrregullime në mënyrën e defekimit. Gjithashtu këto mund të japin edhe ndryshime në mënyrën e ardhjes së ciklit. Mund të kemi kishtet luteal për shumë në të cilët prodhohet estrogeni një qikë më gjatë. Pra që kanë përmbajtje hormonale. Në këto raste... Nuk kërkojnë ndjesë. Çfarë jemi duke parë në këto momente? Në prerjet vezore. Ajo është vezoria në prerjet gjatësore dhe ato që janë folikuit në stadit të ndryshme. Do më thënë është tubi, fimbriet, pjesa fundike që merë vezën e pjekur, dhe kjo është vezoria. Dhe kjo është vezoria me ngjyrë vjollë. Kisti, jo, është kisti. Kisti që është në kufijën e vezorës. I bardhi është vezoria, vjolla është kisti. Dhe këtu është pozicionuar kisti. Është i pozicionuar. Në çfarë stadi është ky kist tani? Ky është ai kisti që ky mund të jetë kist, ky mund të jetë kist korpus luteum ose kist, domethënë që e ka kaluar të paktën me përmasën e vezorës, duke ditur se vezoria është në përmasa 4x3, le të themi në dy dimensione. 4x3 ky kist është më i madh se 4x5x6. Që është kist që kërkon... Më i maturuar. Më i maturuar, po, që kërkon një trajtim. Prap ne jemi me një vezore këtu. Prap kjo është vezoria dhe ato janë folikuit. Dhe këtu në kryon ato kistet si perla të vogla janë folikuit në të cilët ndodhet, se cila nga ato përmban një qeliz vez. Dhe dhimbjet kur i ndjen një paciente janë në varësi të krahut të vezores. Po, të krahu mund të jenë edhe të qëndërzuara. Do të thënë mund të jenë majtas gjatas ose në qendër. Nuk është zakonisht janë specifike në atë anë ku ndodhet edhe kisti, në shumicën e rasteve. Por kjo nuk do të thotë që të mos të dhëmbi edhe në mes, sepse varet nëse prodhohet del likid, rupturohet, atëherë dhëmbi gjithë pjesa e fundit të barkut, me dhimbje në pjesën e fundit të shpinës dhe në varësi nëse ka gjak ose probleme të tjera, shenjat klinike janë më të agravuara në varësi të përmbajtjes dhe sasisë
që del në hapsirën, në Douglas dhe në pjesën e fosave ovarika. Përsërisht kisi, prandaj tham që kisi mund të jetë brenda në inc, brenda në vezore, por mund të jetë edhe në sipërfaqe të tij. Mund të jetë edhe në pjesën e tubave, mund të jetë në pjesën e ligamenteve. Në var kanë vendosje të ndryshme. Ndryshon klinika në varësi të vendosjes së kistit? Sigurisht ndryshon klinika në varësi të vendosjes edhe në varësi të përmasave. Më interesante dhe më shumë janë kistet problematik që janë kistet që janë më të mëdhenj që përsojnë torsion. Tu është pjekja e folikulit, deri sa del, ajo është veza e pjekur që do të dalit dhe do të meret nga fimbria. Nëse kemi një torsion për dredhje të vezores, kur ke kisti është në pjesën e sipërfaqshme, mund të torsionohet, atëre ka një dhimbje tjetër që është dhe edem dhe ëndje të vezës, të vezores, dhe dhimbja është më rënduese, nuk është më shumë e mpret, por është rënduese dhe vazhdueshme dhe vazhdueshme. Dhe ajo pret edhe qarkullimin e gjakut të vezores dhe që kërkon pastaj në fund edhe një ndërhyrje kirurgjikale. Mund të kemi vezë kistet nga mbi stimulimi i vezores, sidomos në kohët e sotme, kur procedurat e fertilizimit in vitro janë bërë të zakonshme, vezoret të hiperstimuluara mund të kenë të njëjtën problem, dhe më thëmë me kiste luteal, por që të gjitha këto rezorbohen dhe regulohen vetë. Kistet të tjerë të zakonshme, të shpeshta në moshat aktive, janë edhe kistet endometriotik, e cila është faqe e jashtme e endometriozës, si sëmundja, por që kap vezoren. Dhe ato janë kiste, në popull quhen kiste çokolat, sepse janë me gjak, në fakt, një gjak në ngjyrë të errët. Në përgjithësi edhe këto janë kiste problematik, sepse shoqërohen përveç se me dhimbje, me çrregullime të mënyrës së ardhjes së ciklit, por që kanë probleme në fertilitetin e gruas, pasi japin aderenca dhe japin ulje të fertilitetit. Zakonisht këto janë kistet më të shpeshtë që shohin në klinikat e infertilitetit, pasi kanë dhënë aderenca të fimbreve ose të strukturave të tjera. Kistet çokolat, domosdoshmërisht, trajtimi përfundimtar i tyre është heqja, e cila mund tjetë me laparoskopi ose me kirurgji, por që duhen heqër nuk ka ndonjë zgjidhje. Sa më shumë të mbash në organizëm një kisë çokolat, një endometrion, do me thënë, aq më shumë rritën shanset për komplikacione dhe për vështirësi në kryerjen e heqës në komplet, në total të kistit. Sepse kur të kërkohet që të hiqet kësi kisë çokolat, mjeku kërkon që të heqë vetëm kistin dhe t'i ruaj sa do pak ind ovarial dhe çdo gjë tjetër me cilin ai ka bërë ato aderenca. Me atë ka bërë aderenca. Dhe sa më shumë kohë ta mbaj pacienti me shpresën se do përthithet apo do ku diun, ajo rrit vetëm komplikacione. Do me thënë rrit kohën operatore, rrit aderencat, ullë atë mirëqenë, kjo është laparotomi në fakt, dhe këtu e kistë është hequr me incizion duke hapur barkun, por metodat e fundit, sidomos për kistet janë gjithmonë me laparoskopi, sepse janë mini invazive, ti mund të hysh në kavitetin abdominal sa herë që të duash, pa komplikacione, dhe zgjatin si kooperatores, dhe më thënë shkon deri në 2 orë ose 1 orë, por që aman është janë shumë të mira për pacientin. Dhe më thënë, sidomos endometrioza që ka vatra dhe forma residualet që vazhdojnë të zhvillohen edhe pasi ti ke hequr endometriomën atë formën që ti shef, ato janë shumë herë më të mira për të hequr me laparoskopi. Janë dhe më pak traumatike dhe besoj trupi përfiton më shumë. Më mirë për gruan. Qoftë si kooperatore, postoperatore, edhe për ardhshmërin janë më të mira. Janë shumë pak traumatike, dhe më thënë. Ne kishim një vezore mikrokistike. Ajo ishte, këthemi më brapsht ju lutem regjia. Kjo është ovarian kist dhe ati është policistik. Janë të ndryshme, dhe më thënë prekin të njëjtin organ, por nuk kanë origjin të njëjt. Kjo është një vezore mikrokistike. Kjo këtej. Na iku. Ja, kjo këtu, okej.
Dhe këtu kemi një kisti në ovarian. Ky është kisti i thjeshtë në brëndësi dhe mund në përgjithësisht likidian. Por përmbajtja e kisit mund të jetë ndryshme. Do të thënë mund të jetë likid, mund të jetë gjak, mund të jetë janë kiste dermoid në të cilët janë me mbeturina embrionale, që mund të jenë qime, dhëmb, flok, sepse në varësi të origjinës, to janë të lindur dhe që duhen operuar. Operuar gjithashtu. Gjithashtu, domethënë, që në momentin që vihet diagnoza, ato duhen operuar. Nuk ka shans që të marrësh një mjekim për t'i shëruar. Ndërsa ovari polikistik është tjetër gjë. Në ovarin polikistik nuk funksionon një lloj, domethënë origjina, mënyra e formimit është komplet ndryshe dhe simptomatika dhe problemet që shfaqen janë krejt të ndryshme. Do i prekim në fund atë, ndërkohë unë i kërkoj regjistë të kthehemi tek grafika që ne kishim, është një grafik në të cilën pikërisht kjo, kemi edhe ato llojet që ju na i përmendët, është e skematizuar. Do me thënë, këtu janë dy kistet kryesore që ju janë dy kistet kryesore. Folikulari dhe luteali. Por që këtë pjesën e dhimbjes me temperaturë, dhimbje befasishme, të vjella marje mendsh, me shpeshtim, janë të urgjencës, do me thënë, kur kisi ka përpësuar një rupturë dhe ka dalje të likidit të që mund tjetë hemoragjik në abdomen. Dhe irritimi peritoneal jep të gjitha këto shenja që sigurisht që kërkon që të shkohet direkt në spital në Amerikë. Çfarë rupturon kistin që të vim në këtë klinik? Dhe ti, do me thënë, mund të jetë pas një marrëdhënie, pas një sporti, po sigurisht, ka një shkak të jashtëm, le të themi, një lëvizje të menjëhershme, një trajnim, një ngritje peshe, një marrëdhënie në një pozicion jo të përshtatshëm, mund të shkaktojë një rupturë, sikurse mund të shkaktojë edhe torsionin. Por torsioni klinikën e ka më të butë, domethënë e ka të vazhdueshme. Dhe përfiton torsionin në varësi se sa është torsioni, mund të bëhet detorsionim, për shembull me laparoskopi mund të bëhet detorsionim shumë mirë dhe shkon pacienti në shtëpi. Nëse kemi një rupturë me hemoragji, ajo kërkon patjetër ndërhyrje kirurgjikale. Domethënë që ju thatë që kistet mund të arrim për masa nga më të ndryshmet. Një kuriozitet, sa mund të shkoj kisti i një femre nga përvoja juaj? Do me thënë një kist që kam mbaj më në tunë ka qenë 27 cm, ka qenë një vajzë 15 vjeqe. Një gjithë abdomeni, do me thënë, komplet abdomeni, por kjo që ka qenë me material likidi pa problemet të tjera, jo kancerogen. I rikthehemi jo për masave, por klinikës që bëjnë kistet. Çdo mosh mund ta bëj atë klinikën e urgjencës që ju thatë? Çdo mosh. Nuk ka një mosh të caktuar. Ska lidhje mosha, nuk përcakton mosha urgjencën. Sigurisht janë më të shpeshta në moshat më të reja, por zakonisht po qëse u bëhet ruptura, ajo është në çdo mosh. Ndërkohë, përsa i përket trajtimit, na përmendët mënyra të ndryshme trajtimi? Në tipologji të ndryshme kistesh dhe situata të ndryshme klinike të tyre. Normalisht sipas asaj që të vjen, sipas klinikës dhe llojit bëhet edhe përzgjedhja. Nuk mund të mjekosh të gjitha një lloj. Në përgjithësi zakonisht këto 9-4 cm ne i vetëm i ndjekim. Domethënë ndjekim 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj pa absolutisht asnjë problem. Nëse bëhet fjalë për kiste në moshat e menopauzës, postmenopauz, është e detyrueshme që përveç ndjekjes ekografike premenopauz, menopauz, postmenopauz, përveç ndjekjes ekografike duhet të bësh edhe markuesi tumoral. Sepse shpeshherë të shoqërohen me kalime në probleme kancerogjene dhe duhen ka tjetër trajtim dhe ndërhyrja kirurgjikale është e pa diskutueshme më. Vetëm këtu ndryshon tek mosha. Pra vetëm këtu e ka impaktin mosha. Mosha këtu e ka, por në kohrat që kemi ardhur ne që ka filluar moshat aktive, moshat e më të reja të ketë kancer, zakonisht ne i ruajmë dhe i kontrollojmë në të gjitha. Por në zakonisht nga mosha 16 deri në 35 vjeç, kur kemi vetëm kist likidjen pa ndryshime të tjera, ne e ndjekim vetëm me ekografi, mundësisht vaginale sigurisht, është sepse shikon përmbajtjen më të mirë, më atë qarkullimin e gjakut. Nëse sigurisht, nëse vajza nuk ka kryer marrëdhënie, do bën transabdominal. Por ekografia ndjekse është nuk është trajtim, por është thjesht që ta shikosh deri ku veten, nëse rritet, përthithet apo mbetet ashtu sikur është. Nuk e parashikon dot se çfarë ecurie do të ketë kisti.
Thjesht e ndjek. Ka një predispozit gjenetike? Po, ka një predispozit. Lëviz brënda familjes, pa diskutim, kjo historia e kiste? Pa diskutim që ka një predispozit gjenetike, sepse është materiali gjenetik që reagon në këtë mënyrë karshi jetës në përgjithësit. Do me thënë që të formohet një kist, ka, është multifaktorial. Nuk është se është një gjë që e formon. Do më thënë, ti të duhet një lloj organizmi, do më thënë, një material genetik, që prodhon këto hormone në këtë sasi, në këtë mënyrë, që vepron në pik të organizm dhe reagimi organizmin dhe këto hormone, janë të ndryshëm në persona të ndryshëm, por i njëjtë brënda familjes. Gjithashtu ndekon edhe mënyra e ushqyerjes, sepse brënda familjes ne ushqemi një lloj. Dhe ushqimet që ne konsumojmë dhe mënyrën se sa merremi ne me aktivitet fizik apo si e përjetojmë ne stresin apo lodhjen, të gjitha këto përgjigjen një lloj në organizëm si mama, ashtu edhe e bija apo tezgja dhe halla, sepse kemi pothuajse të njëjtin stil jetese, ambient. Stil ambient. E qartë. Ndërkohë, doktoresha, një fenomen i cili është futur rëndom është edhe fenomen mënyrë të sjellur i karshi shëndetit të përgjithshëm dhe atij seksual veçanërisht është edhe marrja e kontraceptivëve. Po. Të cilët mund të merren si të rekomanduar nga ju mjekët? Në shumicën e rasteve tek ne merren me kokën e pacientit dhe grupi i fundit i pacientëve janë dhe ato pacienteve, janë dhe pacientet që përdorin kontraceptivët e emergjencës. Pra, kemi të monitoruar nga mjeku, kemi marje spontane, vullnetare dhe kontraceptive emergjence që prap futet në këtë grupin e pa monitoruar nga mjeku. Kan impact këto në krijimin e kisteve apo në rëndimin e situatës së të kisteve prezent në qofse i përkasim këtij grupi të fundit? Do me thënë, nëse kontraceptivi fillohet nga mjeku për kontracepcion në moshat e reja, seksualisht aktive, ka efekte pozitive sepse jep një ambient hormonal stabil. Do me thënë, një rim faktor ti e largon. Ti nuk largon dot mënyrën e jetesës, por njërin faktor ti e largon duke dhe një stabilitet hormonal. Dhe duke patur një stabilitet hormonal, sigurisht që ulen më shumë shanset për të zhvilluar kistet. Nëse meren nga mjekut, sigurisht që ato meren të përshtatur me pacientin, do më thënë me peshën trupore, me pamjen ekografike të vezores, me hormonet që prodhohen, me pjesën, me mënyrën e tjetuarit, sepse prandaj vjet e mjeku për të marrë informacion, dhe nëse kjo ka një përshtatje të mirë midis hormonit edhe organizmit, ulen shancet. Kjo është e sigurt. Por nëse pacientja merë një hormon vetë, pa ditur çfarë ka brënda në organizëm, pa ditur se si funksionon, aty ka pastaj luhatje oscilacione. Emergjenca është akoma më keqe akoma, sepse ti jep një ndryshim hormonal të menjëhershëm, dhe më thë një dozë të madhe progestative të menjëhershme, e cila mund të pasqyrohet në mbajtjen e korpusit luteal dhe mbetjen e tij dhe zmadhimin me kalimin e kohës. Do me thënë, çdo gjë e bëri jashtë kontrollit mund të ketë një ndikim negativ në vezoret e vajzës. Dhe sigurisht në çrregullimet e tjera. Një pyetje është pak jashtë teme, por më duhet që ta specifikoj sepse e kam shqetësim si mjeke, sepse e has edhe unë në pacientet e mia. Ky kontraceptiv i urgjencës, sa herë duhet të marr gjatë jetës? Nuk ka një numër që të thuhet do merret 2, 3, 4 herë. Zakonisht, emergjencës është bërë për emergjencë për një herë, do me thënë. Dhe nëse vajza ka një marrëdhënie seksuale ku ajo e shikon që partneri saj nuk është gati ose vetë nuk janë gati, gjithmonë i rekomendohet më mirë të marrësh kontraceptiv të kontrolluar, se sa të marrësh një herë, dy herë, tre herë. Sepse mua në klinik me vinë vajza që ka marrë ditën e parë, kontraceptiv, mas 2 ditësh merr përsëri kontraceptiv sepse ndodh përsëri e njëjtë gjë dhe mbas 3 ditësh ka marr përsëri kontraceptiv urgjence. Do të them pa logjikën e mjekësore fare dhe thjesht e ka dëgjuar që është kontraceptiv urgjence. Nuk funksionon kështu. Do të them ato vetëm sa përkeqëson dhe fillon pastaj ai kalvari probleme shëndetin dhe trupin e vet. Dhe tani ta prekim fare pak ovarin polikistik sepse ngatrohet
kisti me ovarin polikistik. Kjo është e vërtet. Cila është diferenca mes të dyve? Në ovarin mikrokistik ose polikistik, nuk ka rëndësi, ajo që është karakteristike është që folikuli që këtu rritej te vezorja normale, që normalisht duhet të rikuj nga një folikul antral në folikul dominant nga 4-5 mm, 14-20 mm, këtu mbetet maksimumi deri në 10 mm. Të dyja vezoret kanë folikuj në këtë përmas, deri në 10 mm. Çka ndodh në vezor, kur folikuj të dyja vezoreve mbeten kaq, nuk prodhohen vlerë hormonet normal, nuk prodhohet estrogeni. Në normalitetin e ti, estrogeni do të prodhohet nga hormonet androgenik. Duhet aromatizohen këto për të prodhuar estradioli estrogeni që të vazhdojt cikli i rritjes së folikulit dhe cikli i prodhimit të folikulostimulusit dhe më pas luteinizusit. Nuk ndodh, stopohet, nuk prodhohet estrogen sepse nuk kalojnë androgenet në estrogen. Kështu që në organizëm rriten hormonet androgenik, çka do të sillin në makro ndryshime të tjera. Do me thënë, vajza nuk ka cikl, një muaj, dy muaj, i ka ciklet e shregullta një herë, i ka një 25, një 60 ditë, ose dy herë në muaj. Sasia e ciklit nuk është asë një herë e njëjtë, mund të jetë sasia pakët e ngjyrosur që zgjat 10 ditë, ose mund të jetë shumë pak ose shumë në sasi. Do me thënë, nuk është kur një cikl normal. Por pos kësaj kjo shoqërohet edhe me ndryshime në organizëm, sepse duke qenë se ka rritje të hormoneve androgenik, do të fillojnë problemet e shimëzimit, të akneve, të shpërndarjes e yndyrnave në organizëm, e vendosin e dhjamit në pjesën e shpatullave të barku të kofshës, shtimi në peshi me një hershë, me gjithse ato referojnë që nuk hajen, aq sa për të përligjur një shtim të menjëhershëm në vesh. Nuk jep dhimbjen e famshme me klasike të kistit. Sjep asnjë gjë sepse kisti ajo folikulit rriten deri në 10 mm, por karakteristika është që të dyja vezoret mbeten rriten në volum sepse këto rriten kaq deri në 10 mm dhe nuk prodhohen hormonet femërore normal. Unë u falenderoj që u kisha të ftuar. Shumë kënaqësi për mua. Edhe uroj një ditë të mbar punë në vazhdim. Faleminderit. Kishim të ftuar mjekën ginekologe, doktoresh Kozeta Mustafaraj, e cila do t'na lëri ndërkohë edhe tre këshilla, ju lutem, në blokun ton të recetave për të gjithë shikuesit që na ndjekin në këto momente. Një ndërprerje do të kthehemi në pjesën e dytë të shëndetësi. Do të flasim për depilimin me lazer.